Fundjava e parë e muajit maj ka sillë në Shëngjin një numër të lartë pushuesish, ndërkohë nga ana operatorëve turistik po bëhen edhe përgatitjet e fundit për çeljen e sezonit. Duke nisur nga pastrimi I vijës bregdetare tek sistemimi I stacioneve të plazhit, por edhe pjesa akomoduese po bëjnë përgatitjet e fundit për të pritur pushuesit. Të shumtë janë ata që tashmë kanë prenotuar pushimet e tyre, ndërsa operatorët turistik shprehen në optimist që ky sezon duket se do të jetë I mbar. Ky vit të jemi realist ka më shumë rezervime nëpërmjet booking, nëpërmjet klientave të huaj, ndoshta edhe nga që është bërë një reklame madhe e turizmit në Shqipëri dhe ky vit është duket që do jetë vit goxha I suksesshëm dhe goxha I fuqishëm për sezonin turistik. Pak a shumë jemi të përgatitur dhe jemi në gatishmëri për sezonin turistik dhe mendoj që do jemi në nivele sa më të larta këtë vit. Koha që 2 muaj që kanë nisur, pjesa më madhe kemi nga Kosova, nga migrantët e Kosovës që banojnë në Gjermani dhe në Zvicër. Edhe pothuajse edhe nga të huajt, përgjithsisht nga gjerman, nga polak. Ky sezon pothuajse duke u nisur nga pjesa e prenotimeve, ka filluar një sezon pothuajse më I mbar. Sa I takon problematikës së mungesës së punonjësve, operatorët turistik thonë se në përgjithësi kanë mbajtur stafet të mëparshme, por duke ecur me ritmin e tregut sa I takon pagesave. Mangësi punëtorësh të specializuar ka, punëtor ka për të pasur, por neve jemi duke I trajnuar, duke hecur dhe besoj që në disa punëtor të mirë lëvizin, sepse edhe tregu është I hapur dhe duke qenë se turizmi zgjerohet çdo vit, hotelet hapen vit për vit, shtohen kapacitetet akomoduese, shtohen, atëherë numri personave që janë punëtor këto janë, por duke menduar që pak niveli pagave vazhdon të rritet dhe besoj që çdo njeri zgjedh më të mirin dhe hecën për veten e vet. Ka problematik, por ne jemi pothuajse me atë staf që kemi vitet e tjera, që u kemi besuar dhe këtë vit pothuajse do jemi me të njëjtin staf. Jo kemi besuar atyre. Rëra kurative, pastërtia e jetës natës, shërbimi kualitativ bën që Shëngjini të mbetet një nga plazhet më të frekuentuara gjatë sezonit veror.